Çdo kërkesë që ka lidhje me interesa të ngushta politike, personale dhe private, nuk prodhon gjë të mirë në futbollin shqiptar. Është ky komenti i kreut të Federatës Shqiptare të Futbollit në lidhje me iniciativën e disa presidentëve të klubeve të Superligës për krijimin e ligës profesioniste në Shqipëri. Sipas Armand Dukës, deri tani nuk ka një kërkesë zyrtare në institucionin që ai drejton nga këto klube. Shpëtimi apo organizimi i gjitha gjërave është institucional dhe në momentet që të kemi një gjë institucionale do të kemi qëndrimin tim për çdo lloj iniciative. Nëse iniciativat vijnë si kërkesa të kohës dhe si kërkesa të zhvillimit vetë lojës, besoj se gjithmonë janë të mira. Kur iniciativat vijnë për interesa të ngushta, politike, personale, private, nuk besoj se prodhojnë një gjithë mirë. Disa ditë më parë, drejtuesit e Flamurtarit dhe Pogradecit ishin iniciatorët për krijimin e një lige profesioniste në futbollin shqiptar. Si pas tyre, kjo do të krijonte pavarësi nga Federata Shqiptare e Futbollit, ndërsa liga do të krijonte rregulla që garantojnë korrektësi dhe ndeshmëri në futbollin shqiptar.